Heqja e masave antikovit këtë vit vuri sërish në lëvizje turistë, të cilët më njëherë vijuan me turet e tyre nëpër botë. Mbyllja dhe izolimi i gjithë botës për shkak të virusit i cili zgjati 2 vite, ka bërë që bizneset të fitojnë para të humbura në mënyrën e tyre. Greqia është një nga vendet më të preferuara nga turistët për shkak të plazheve të bukura që ajo ofron. Mirë po pas skandalit të këmbëve të gafores, ku dy turistë paguan 600 euro faturën, një tjetër ngjarje ka habitur një çift turistësh po amerikan. Tekse anullur në një bar për të pirë dhe për të shijuar perëndimin e diellit, kamarieri u ka kërkuar atyre 500 euro, pasi sipas tij pamja që ofron bari ka kosto. Ngjarja ndodhi në vendin e quajtur Venecia e Vogël në ishullin e Mykonos. Bëhet me dije se kamarieri shkoi për të marrë porosinë dhe i tha çiftit amerikan se është 500 euro konsumi minimal për tavolinë dhe se për të shijuar perëndimin duhet të paguajë një shumë parash nga 300 deri në 500 euro në varësi të kostos së qëndrimit. Turistët sapo dëgjuan çmimet ekstreme u ngritën dhe u larguan nga bari. Pak javë më parë një tjetër rast bëri bujë në media. Dy turistë nga Amerika nën e bi, të cilat kishin porositur dy kokteje dhe këmbë gaforeje, u tromditën kur fatura u erdhi mbi 600 euro.